Kuretari Partis Demokratike Lull Zimbasha ka vijuar ma akuzat ndaj Edi Ramës dhe Tom Dorshit, duke thënë se në zjedjetë e 25 prillit nuk pati as parti socialiste dhe as PSD, por një regjim që vodhi zjedjet. Nuk ka as PSD, as PSD, por është regjimi Rama Doshi, që bleu me parate grabitura shqiptarve, mjerimin, që ju a ka shtruar në sofra gjithdo familje shkodrane dhe shqiptare, për të fshehur në nësiklen e kësa e ndërmarje të pa dëshiruarin e shteteve të bashkuara të Amerikës. Nga shkodra, Basha ka bërë një deklarat të forë duke thënë se njërës të tom dorshet, si pas ti, kanë grabitur në sëtë një ambasadoreje, një tëri shkodran, që ka denoncuar se blihen vota. Dhe në fakt, e pa me ndush me andodhi, këtu në shkodrë, ku për herë të parë në 30 vite, të mdoshi dhe banditët e ti detyruan të largohet dhe të mbyllë në bledhjen një ambasadore përendimore, pasi grabitë në sytë saj një të shkodran i cili pati guzimin të ngri në këmë dhe thohe këtu po blen vota të mdoshi. Basha ka premtuar se do e qoj deri në fund beteja në 25 prillit, pasi pretendon se zjedhja e tishë një masakër elektorale ku vodhën e u manipuluan votat.